Do të flasim diçka për shpejtësinë e dritës, pasqyrat e rrafshta dhe pasqyrat sferike. Në kohrat e vjetra ka qenë e pamundur të matet shpejtësia e dritës në mungesë të mjeteve dhe ideve, por ata kanë menduar, dietarët pra, që kjo shpejtësi e saj është me vlerë të pafundme, do më thonë, nuk ka kufi, edhe është momentale, edhe nuk mund të matet. Por Galileu me vitin 1600 provoi që ta matë shpejtësinë e dritës, edhe ky bëri një provë, pra një matje të tillë, sikurse që është paraqitur në figurë, së bashku me asistentin e tij, ky mori një llamp vajguri, edhe e lëshoi një sinjal të dritës, ndërsa asistenti i tij me një pasqyrë e priti sinjalin, pra dhe sinjali është reflektuar nga pasqyra. Në momentin kur e ka lëshu Galileu sinjalin nga llampa e vet dhe në momentin kur e ka marrë sinjalin prap, kur e ka pa, ky e ka mat kohën. Edhe llogariti rrugën, pra 2D, thyë për qatë kohë për cilën ka udhëtuar ky sinjal i dritës, edhe gjeti një farë vlere të shpejtësisë së dritës, e cila ishte shumë larg nga vlera reale që ne e njohim sot. Pra, gabimi ishte shumë i madh, por është e rëndësishme në lidhje me këtë matje, sepse Galileu dëshmoi që shpejtësia e dritës nuk ka vlerë të pakufishme, por ka një farë vlere të cilën do të shohim se si e kanë bërë matjen dhjetarët tjerë. Olaf Remer, me 1675, e bëri matjen e shpejtësisë së dritës në mënyrë astronomike, pra kë vëzhgoj satelitin apo hënën e Jupiterit, i cili rotullohet rreth Jupiterit. Mati kohën për cilën vijet drita deri në tokë, kur toka ishte në më së afërti me Jupiterin, edhe kjo është në muajin qershor. Edhe po ashtu e mati kohën e ardhjes së dritës mas 6 muajve. Edhe mas 6 muajve ky e pa që është vonuar drita për 1000 sekonda. E bie pyetja pse u vonuar drita për 1000 sekonda? Shiqoni këto dy rrugë këtu. Kjo rrugë është më e gjatë se sa kjo për gjatësinë, prej kësaj pozite të tokës deri në këtë pozitë të tokës. Do me thonë, toka është largë prej dilit 150.000 kilometra, 150 milion kilometra, ndërsa krejt diametri i kësaj trajektore të tokës është 300 milion kilometra. Prandaj, dritës ju ka nevojit me i kalue edhe 300 milion kilometra për 1000 sekunda. Matjen e bani shumë thjesht edhe llogaritjen e bani shumë të thjesht. Duke njohur formulën për shpejtësinë, që është rruga thyë për kohën, e rruga në këtë rast ishte ta marrim 2D, sepse distanca në mes të diellit dhe tokës po e shënoj me një D, ndërsa distanca në mes të dy pozitave të tokës po e shënoj me 2D, edhe rruga pra e dritës, pra ndryshimi i rrugës, është 2D, të cilën këtë ndryshim e ka kaluar për 1000 sekonda, po e shënoj me T, pra 2 herë 150 milion kilometra thyë për 1000 sekonda, krejt kjo kur të llogaritet fitohet vlera 300.000 kilometër për sekond, që është një vlerë mjaft e saktë. Po ashtu, matjen e shpejtësisë së dritës e ka bërë edhe Fizo me 1849, vetë që e bëri këtë matje duke marrë një disk me disa dhëmbëzor, në për qarjet e dhëmbëzorve, në mesin e dhëmbëzorve, drita kalon, dërsa dhëmbëzorët e pengojnë dritën. Pra, përdori një burim të dritës, e cila drita e cila kalon në për këtë plak e cila e lëshën dritën, kalon në për dhëmzor, reflektohet në pasqyrë edhe kthehet, kjo dritë e cila kthehet, her
bie në dhëmzor, e herë kalon në mes të dhëmzorve, ajo që kalon në mes të dhëmzorve, vije në këtë plak edhe reflektohet edhe vëzhguesi e sheh. Me këtë rast, mjafton me ditë pra distancën, e cila është dikun rreth 8 km larg, mjafton me ditë edhe shpejtësinë e rrotullimit, pra edhe frekuencën e rrotullimit të këtij disku, edhe formulën për shpejtësinë edhe gjendet pra vlera e shpejtësisë së dritës, ku kë po ashtu gjeti një vlerë mjaft të saktë, dikun me rreth 3% gabim, pra një vlerë pak më të madhe, dikun rreth 315.000 km për sekund, pra që është një vlerë shumë e afërt me vlerën të cilën e njohim ne sot. Kur është bërë matja e shpejtësisë së dritës duke vëzhguar Ion, pra satelitin e Jupiterit, duhet të dim se në mes të tokës, diellit, Jupiterit dhe Ios, pra në hapsirën ndërplanetare dhe edhe kuptohet edhe në hapsirën ndërryore, nuk ka atmosferë, nuk ka mjedis, pra është boshllëk. Edhe aty drita ka udhëtuar me një shpejtësi maksimale. Dhe kjo shpejtësi, thamë ma herët që është 300.000 km për sekund. Por në qoftë se drita kalon në ajër, do ta ketë shpejtësinë pak kësmat vogël, por prapë afërt me shpejtësinë që ka në vakum, sepse ajri është shumë i rrallë edhe pse është lënd. Ndërsa, në qoftë se drita kalon në përmjedise transparente, si kur këtu që po i shofim, në përmjedise transparente, por më të dendura se sa ajri, kemë me po se shpejtësia e saj do të zvoglohet. Pra, në ujë 294.000 km për sekund, alkohol edhe me vogël e kështu me radhë, po shofim që në për diamant, i cili është me i denduri prej të gjitha këtyre lëndëve këtu që për shofim, e udhëton për 120.000 km për sekund. Arsyen pse, pra, do të mësojmë më vonë në njësi tjera mësimore. Për të ditur se si reflektohet drita nga pasqyra, ne duhet të dimë edhe ligjet e reflektimit të dritës. Po së pari të mësojmë se çka është pasqyra. Në qoftë se marrim një pllak të qelçt dhe mbrapa saj e lyejmë me metal, pra e metalizojmë, atëherë kemi krijuar një pasqyre. Por rolin e pasqyrës mund ta luaj çdo sipërfaqe e lëmuar, sikurse që është sipërfaqja e ujit apo sipërfaqja e ndonjë rrafshi të jetë të lëmuar, pra mund ta luaj rolin e pasqyrës. Këtu kemi paraqitur një pllak, pra si pasqyre, edhe një burim drite, rrezet e cilës vijnë paralel bien në pllak, edhe po vëzhgojmë me sy se si po e shofim dritën. Ne po shofim që ky syri këtu, ky vëzhguesi, po e sheh dritën. Po e sheh dritën ashtu sikur me qenë burimi dikun ka. Ndërsa ky syri këtu nuk po e sheh dritën. Sepse drita, rrezet e dritës nuk kanë ardhur deri te ky sy, po kanë ardhur vetëm deri te ky sy. Po pse kanë ardhur deri te ky? Shofim këtu. Burimi i dritës, nëse lëshon një rrezë drite në një pasqyr, apo në një rafsh ku reflektohet, në qatë pik ku ka ra rrezja, po të rjekim një normale, pra kjo via e ndërprejme, edhe matim kondin alfa që është shenua këtu prej rrezës rënës e derit e normalja, do të shofim që rrezja do të reflektohet, si pas kësaj figurës këtu që thamë, reflektohet edhe këndin nga normalja derit e rrezja reflektuar, po e quim beta. Edhe në qoftë se i matim, do të shofim që alfa qëndron barazi me beta. Do me thonë këndi i rënjës është i barabart me këndin e reflektimit. Dhe duhet të dini që gjithmonë këndi i rënjës është këndin mes rrezës rënjëse dhe normales, mbi pasqyr, ndërsa i reflektimit këndin mes rrezës reflektuar dhe normales mbi pasqyr. Tjetër çka duhet të dim? Duhet të dim që rrezet të cilat jenë reflektu në mjedisin e njëjtë. Rrezja në përpasqyrë nuk kalon asnjëherë për te i pasqyre, po kthehet në mjedisin e njëjtë. Në qoftë se këtu është ajrë, ka mu kthy pra në për ajrë. Po ashtu duhet të dim që rrezja rënëse
Normalja dhe rrezja e reflektuar qëndrojnë në rrafsh të njëjtë, pra në një rrafsh të njëjtë. Këtu kemi disa prova për me vërtetue që këndi i rënjes me këndin e reflektimit janë të barabartë. Edhe një dukuri tjetër që në qoftë se rrezja e dritës bie pingull mbi pasqyrë, kjo reflektohet pingull nëpër normale, pra po bie nëpër normale, kthehet mrapsht nëpër mjedisin e njëjtë nëpër normale. Në qoftë se ka formuar një farë kondi të vogël rrezja me normalen, ka me u reflektu me kondin e njëjtë të vogël, sikur këtu që është 10 shkallë. Në qoftë se është kondi më i madh, sikur këtu që 40 shkallë, ka me u reflektu po ashtu me këndin 40 shkallë, pra që formon normalja me rrezën e reflektuame. Po ashtu edhe në këtë figurën e fundit që kemi 70 shkallë në këtë tonë edhe 70 shkallë në këtë tonë, do me thonë alfa është barazi me beta. Në qoftë se rrezet e dritës bien paralel në një sipërfaqe të lëmëjt, atëherë këte kemi me po që rrezet e reflektura të gjitha do të jenë paralele dhe këte e quajmë reflektim pasqyror ose i orientuar. Por në qoftë se rrezet e dritës nuk janë paralele, kjo ndodh për shkak se sipërfaqja ka qenë e vrazhët e tillë, sikurse në këtë figurë edhe reflektimi nuk do të jetë më pasqyror apo i orientuar, po do të jetë difuziv ose i shpërndar. Të dy rastet i kemi të paraqitura në natyrë këtu. Pra, këtu kemi një reflektim të orientuar, sepse sipërfaqja e ujit është shumë e lëmuar, pra e qetë, ndërsa këtu një reflektim difuziv, sepse kemi ca valë të ujit, i cili e prish, pra imazhin apo shëmblimin e këti mali në sipërfaqe të ujit. Shofim tash diçka për reflektimin e dritës në pasqyrë të rrafsht. Të gjithë, po thuaj se çdo mëngjes, kur zgjohemi, shiqohemi në pasqyrë, kur i krijojmë flokë, lajmë sytë etj. Dhe shohim veten gjithmonë në madhësi të njëjtë. Në qoftë se nuk e shohim veten në madhësi të njëjtë, duhet të dini që nuk kemi të bëjmë me ndonjë pasqyrë të rrafsht. Po derisa e shohim veten në largësi të njëjtë nga pasqyra, edhe në tjetrën anë, edhe në madhësi të njëjtë nga pasqyra, edhe në anën tjetër, duhet të dim që kemi të bëjmë me një pasqyrë të rrafsht. Ky personi këtu po vëzhgon, edhe duhet të dini, kemi mësuar në orën në mësimet e kaluara, që ne i shohim trupat vetëm përmes dritës, vetëm kur drita reflektohet nga ata. Prandaj, drita që bie në këtë njeri, prej njeriut bie në pasqyrë, edhe prej kësaj pike, për shembull, po bie prej kësaj pike në këtë pikë, edhe po kthehet pingull. Ose po bie prej kësaj pike, pra edhe ka me u reflektuar deri te syri i vrojtuesit. Prandaj, ky vrojtues në për këtë vijë do të shehë pikën opozitare në anën tjetër. Apo, që shpoj vjen pjesa e këmbës këtu, rrezja derin këtë pikë dhe po reflektuohet të syri, ky do të shehë këpucën e vetë, pra po shkojnë për të rjeku me vitë ndërprera për të i pasyrës, pra në këtë pozitë. Ky imazh këtu është virtual, sepse rrezet e dritës nuk kanë kalu në anën tjetër të pasyrës, por krejt ka ndodh në këtë anë, çdo gjë ka ndodh në këtë anë, pra reflektimi ka ndodh në mjedisin ku gjindet edhe objekti. Në anën tjetër të pasqyrës nuk kemi objekt, por ekziston vetëm shëmblimi, pra apo imazhi virtual. Po ashtu edhe këtu kemi një qiri edhe vëzhgusi, pra syri, nga qiriu drita po vjen, po bie në pasqyre edhe po reflektohet dhe vjen deri te syri vrojtusit. Por vrojtusit i duket që po e sheh burimin e dritës ka. Pra, sepse mund të tërhjekëm vijat në mendjen ton, pra me të ndërprera, edhe këtu kemi konstruktue pra një imazh apo një shëmblim virtual, pra jo real, sepse trupi real qëndron në një anën pasqyrës, ndërsa shëmblimi po qëndron në anën tjetër të pasqyrës. Pra, po shohim që shëmblimet këtu janë të mbara,
Shëmblimi nuk ka zmadhim, edhe është në distanca të barabarta nga pasqyrja, sikurse edhe objekti. Shohim një detyrë se përmes reflektimit të dritës, a kishëm mujtë me bo matjen e distancës tokë hënë. Mjafton me pas një burim drite, sikurse që është drita e laserit, edhe me lëshuën nga toka, për shembull këtë laser po e vendosim qëto, edhe po e lëshojmë dritën nga toka, edhe vjen e bjen në hën, edhe reflektohet. Po du të ketë diçka që më reflektohet, e kjo është një retroreflektor, si kur kjo këto, pra, i vendosur në hën, edhe rrezja e dritës që ka ardhë prej toke, ka ra në retroreflektor, është këthyë, edhe është pranu, koha matët prej fillimit kur ka dalë rrezja dhe deri kur është pranuar prap rrezja nga toka. Atëherë, matjen që e kanë bërë shkencëtarët ka qenë kështu: tu e njoft shpejtësinë e dritës që është 300.000 km për sekundë, e kanë matë kohën dhe e kanë pa që u këthyë rrezja për 2.66 sekunda. Pra për neve është e panjohur distanca tokë hënë që duhet ta gjejmë. Shkruajmë formulën për shpejtësinë, pra që është shpejtësia barazi me rrugën thyë për kohën, ose shpejtësia dritës C, pra mos i ka vlerë konstante, pra në vakum, se këtu është vakum në mes tokës dhe hënës, atër po e shenojmë me C, barazi me rruga së është 2D, do me thonë 2 distanca, thyë për kohën për cilën njën kalu këto dy distanca, pra krejt rruga, edhe prej kësaj formule po nxjerrim vetëm D, pra po e zgjidhim ekuacionin sipas D-s, D-ja është e panjohur, po e qesim 1 në 9, C dhe T të njohura, po e qesim 9-ën e djathtë, po zaventsojmë vlera 300.000 km për sekund për C, here për kohën T po zaventsojmë 2.66 sekunda, krejt thyje për T, kur të llogarisim krejt, kemi fituar vlerën 400.000 km, që është vlera e përafërt me distancën pra tokë hënë. Keni një detyrë si punë praktike, kur do që të mundeni me e bo, edhe pasi që të kthehemi në shkollë, ose në qoftë se i keni mjetet në shtëpi, mund ta bëni detyrën edhe në shtëpi. Mjafton të keni dy copëza pasqyrash, edhe karton ose pjesë të drasave, edhe mund të ndërtoni një periskop. Periskopi nuk është asgjë tjetër, pos një farë pajisje me një farë gypi me dy kthesa, pra në njën e nën dhe tjetër e nën, ku janë vendosura në kande dy pasqyra, qëtu një edhe këtu një, të cilat pasqyre vendosen në këndin 45 shkallë me muret e periskopit, shqeni 45 shkallë, këto janë dy pasqyra, që kjo me ngjyrë të kaltërt edhe kjo këtu. Ky periskop shërben mas shumëti në për nëndetëse, ku nga nëndecja nxirret edhe vëzhgohet, a ka ndonjë anije për sa afërti apo çka ka apo a ka tokë e tjera e tjera, edhe mund prapë të tërhiqet, pra sepse ka mekanizmin që me u zvogëlue. Ndërsa ju mund ta ndërtoni kështu, nxënësit të tjerë të shkollës tuaj e gjeneratat përpara e kanë punuar të gjithë, mund ta punoni edhe ju, pra të përdorni karton edhe dy pasqyra të vogla. Pra, një këtu edhe një këtu. Syri i vëzhgusit vendoset në 1 në 9, për shembull këtu, ose këtu. Ndërsa në 1 në 9 e kemi objektin, për shembull po e shqyqojmë një pemë. Edhe tashti, drita që bie në këtë pemë, vjen reflektohet nga pema, edhe kjo dritë, kjo rrezë dritë e bartë, imazhin e pemës, vjen reflektohet në pasqyrë, reflektohet pra me këndin, me normalen, pra, me këndin e njëjtë që ka ra, me këndin e njëjtë do të reflektohet, si pas ligjit të reflektimit, edhe bie në pasqyrën tjetër. Edhe nga kjo pasqyrë do të reflektohet, edhe vjen imazhi në syrin tuaj, si kurse me qenë këtu. Por kjo ka këtë pozitë këtu. Këtë gjatësi këtu mundeni me regulu sa dëni të gjatë, për shambull, ti dënë me e bon ashta 2 metra gatë, dënë me vëzhguë diçka në katin e dytë, e ti e në katin e parë, pra lirisht mund është me e bo me një gëp prej 2 metrave të gjatë.
E provoni të shtëpia nëse i keni mjetet. Nëse si keni, mund me punu mësi të kthehemi në shkollë. Tash do të flasim diçka për pasqyrat sferike. Në qoftë se një pasqyrë të rrafshët kemi mundësi me lakue, atëhere, si kur thamë edhe më herët, në qoftë se nuk e shofim imazhin ton, si kur që e spjegum në pasqyrë të rrafsht, atëhere në mon nuk është ajo e rrafsht, po mundët me qenë do një pasqyrë e luguar, apo si bregore, të shofim tash çfarë. Ja, për shembull, këtu kemi dy lugë, ose një lugë. Në njërën dorë kemi vendos lugën mrapsht, pra jemi të shiquar në shpinën e lugës. Ndërsa në dorën tjetër e kemi vendos lugën mbarë, pra po shiquemi në lugë të lugës. Atëherë, po shofim që kur po shiquem në lugën mrapsht, po e shohim vetën mbarë. Kur po shiquemi në lugën në lugë të lugës, po e shohim vetën mrapsht. Çka ka ndodhë këtu? Në qovë se kemi mundësi me marë një sferë, edhe me prekë si soje, pra një copës të si përfaqës së sferës, edhe me lëmuë në pjesën e jashtme, ndërsa në pjesën e brendshme me lyë, pra në qovë se është qelç, me lyë me metal, me krijuë pra një si përfaqë lëmuëse, ku rrezët të cilat vinë nga kjo anë, me u reflektue këtu, pra këtu është pasqyra, jo këtu për mrena, ose më uquë me marë një të njëjtën, por pasqyrë me qenë kjo pjesa për mrena, e për jashtë me qenë me u lyë me metal, mundët me qenë e zezë kjo për jashtë, pra me u po me rezet me ardhë nga brendia këtu, atëherë do të kemi kësisoj. Po e zonë, kjo pasqyrë është kjo këtu, edhe shiqohemi nga ona e majtë. Rezet të cilat po vinë, bien në pasqyrë dhe reflektohen si pas ligjit të reflektimit. Ajo që ka ra pingol, kthehet pingol në përnormale. Ajo që ka ra në një kënd me normalen, po shohim që të normale, atëhere ka mu këthi me këndin e njëjtë. E kështu me radhë, edhe po shohim që kjo pasqyrë është e qitur apo e mëst, si kur luga që është përmbës, edhe rrezet po i shpërndan, prandaj e quajmë divergjente ose shpërndarse. Pasi që është e mëst, e quajmë me një fjalë konvekse. Pra, kjo është pasqyrë konvekse ose e mëst për ka forma, ndërsa për ka reflektimi i rrezeve të dritës është divergjente apo shpërndarse. Tash, në qoftë se marrim këtë pjesën tjetër që thamë, edhe pjesa e pasqyrës me qenë për mrena, kështu, në kjo ona kënej, pra nuk është pasqyrë, po është pjesa ku është e lyeme, që me ndihmua kënej me u pa më mirë, ka ona e majtë, rrezet të cilat bien në pasqyrë, për shifni, si kurse këtu në lugën, në lugë të lugës, atër këto rreze kanë me u reflektue dhe me umbledh të gjitha në një pikë të cilën e quajmë vatër. Ndërsa këto reflektoheshin si kurse me dalë prej kësaj pike që është një vatër e imaginuar. E vatra nuk është asgjë tjetër, pos distanca prej kulmit të pasqyrës deri në mesin, në mes të kulmit edhe qendrës së lakueshmërisë së pasqyrës. Do me thonë, vatra, qenka, për shembull, për këtë pasqyrë, vatra imaginare është qitu, ku e kom vëru kursorin, ndërsa për këtë pasqyrë, pra për këte, vatra është këtu. Të shofim më tutje? Ne duhet edhe të dim të konstruktojmë, pra shëmblimin, pra imazhin e trupit. Ky në qoftë se është trupi, e kjo është pasqyra, edhe të shofim se si do ta konstruktojmë imazhin. Mas pari, pasqyra, pra tham, është e lakuar, kjo pasqyra është konkave, pra përmbledhse, imbledh rrezet, që kjo vija këtu e zeza në përmjedis, që po vjen në pikën K, në për pika C, F, K, quhet boshti optik, C është qendra lakueshmërisë, si me qenë qendra e sferës, që tham është sferike apo, ndërsa në mes C-s dhe K-s, në mes këtu gjindet vatra, mjaftojnë dy rreze për me konstruktu shëmblimin. Njëna rreze shkon prej trupit, këtu kemi një qiri,
Po shkon paralel me boshtin optik, ky ishte boshti optik, po shkon paralel, edhe kur po vjen në pasqyrë, po reflektohet në përvatër. Rrezja e parë. Rrezën tjetër, shkojmë e kalojmë në për f, pra rrezja e cila vjen në përvatër, bie në pasqyrë dhe reflektohet paralel me boshtin optik. Mjaftojnë këto dy rreze, po ne mund të përdorim shumë më shumë rreze, si kur për shambull kjo, e cila po bie direkt në kulmin e pasqyrës, reflektohet edhe po shohim të trijat bashk jenë prej në një pikë. Muj me morë edhe një rreze, rrezja e cila kalon prej pikës tjetër, pra s'ka i tjetër qiriut, në për C, në për F, bie në pikën K dhe kthehet ka ka ardhë, në për F, në për C. Edhe tashti, po shohim që kjo rreze po na tregon qit pik, ndërsa tri rreze tjera na kanë treguar kët pik. Po shohim që në qoftë se objekti gjendet më larg se pika C, e kemi fituar një shëmblim, pra një imazh të këtij objekti, i cili duket i zvogëluar, i përmbysur, por është real. Edhe pozita është mes pikës C dhe F, kur është më larg se C. Është real sepse gjendet në anën e objektit, pra në anën e pasqyrës ku gjendet objekti, gjendet edhe shëmbullimi. Po të kishte dalë shëmbullimin këtë anë, atëherë kishëm thonë që është virtual, sikur se te pasqyra rrafshët që e patëm shëmbullimin virtual. Ja të fiqojmë, pra se çka po ndodh në këtë rast. Që dy rrezet, të cilat po reflektohen, priten në një pikë dhe u shfitue, pra imazhi. Tash po e afrojmë objektin, po e vendosim në pikën të. Shqyqoni. Ose është në pikën të, edhe imazhi fitohet në pikën të, është real, është me masi të njëjtë tash, por është i përmbysur. Po e afrojmë ende objektin në mes pikës të dhe fë. Tash kemi fitue dhëmadhim të objektit, pra shëmblimi është me imazh se objekti, është prap real, por është i përmbysur prap. Tash po shkojmë për afrojmë objektin ende pranë pasqyrës në mes pikës F dhe kulmit pasqyrës K. Pra kjo është objekti, po shëmblimin e kemi fituar për tej pasqyrës dhe kjo shëmblim, pra kjo imazh është virtual, është mbarë, është i zmadhuar dhe është virtual. Ja për shembull, të gjitha rastet i kemi këtu. Shohim tash të pasqyra konvekse, se si me konstruktuar shëmblimin. Pra, pasqyra konvekse, thamë, është pasqyra e qitur, ose si breg, apo e, tash, ose e myst, apo ndryshe i thamë konvekse, apo si pas reflektimit të dritës, është pra rreze shpërndarëse, apo divergjente. Ky është objekti, rrezja po bie paralel me boshtin optik, edhe po reflektohet, ashtu që si kurse me ardhë prej një farë vatre të cilin po e imaginojmë. Po ashtu kemi me rrezën 2 edhe rrezën 3. Edhe shohim që prej në këtë pik, edhe kemi fitue një shëmblim të zvogluar në anën tjetër të pasqyrës, prandaj shëmblimi është virtual, si kurse ky rast këtu. Pra, ky është qiriu, si kurse kjo është i gjetë, ndërsa, ky është shëmblimi, si kurse ky këtu. Apo të tri, kemi tri raste këtu, dy rastet e para janë për pasqyra konkave, ndërsa rasti i tretë për pasqyrën konvekse që e patëm më herët. Pra, po shihni, kur objekti gjendet më larg se pika C, fitohet shëmblimi mes pikës C dhe F, dhe është më i vogël dhe është mrapsht. Kur e afrojmë shumë objektin pranë pasqyrës mes pikës F dhe kulmit pasqyrës, pra ky është objekti këtu, kemi me fitu shëmblimin në tonë të pasqyrës, pra përtej, pasqyrës, edhe është pra e quajmë virtual, edhe është imbar, izmadhuar dhe imbar. Edhe këtu folëm pra pak më herët, pra në pasqyrën konvekse tash, pra kjo ishte në pasqyrën konkave, e kjo është në pasqyrën konvekse, ku shëmblimi pra po fitohet virtual dhe është i zvogluar.
Zbatimi i pasqyrave, pra ju e dini në jetën e përditshme, pra mund të përdoret gjithkohë si në komunikacion, këtu kemi paraqit apo për me ushqyer vet e tjerë e tjerë. Ju faleminderit për vëmendje dhe suksese në quiz.